Ura mbi lumin mat pranë Milotit, një ndër nyjet kryesore të Veriut, është në fazën e konstruksionit të bazamentit dhe këmbëve mbajtëse të saj. Kjo urë është ndërtuar në vitin 1992 dhe ka një gjatësi prej 824 metër, teksa konsiderohet ndër uret me perimetër më të gjatë. Arben Doda, inxhinieri i punimeve, tregon se është shfaqur vështirësi nga pruria e madhe në shtatin e lumit gjatë ditëve të fundit. Ura ka 32 këmbë ure që do të përforcohen. Duke nga erozionet e vazhdueshme, ashtu niveli i zhavorit i cili ka pas mbërthyer themelet e pilotave të urës dhe prandaj kanë pa të arsyeshme dhe është shumë e domosdoshme që të bëhet ndërhyrja duke përforcuar themelet. Themelet do të përforcohen të gjitha këmbët siç thash më përpara. Përforcimi është menduar që të bëhet me beton, është një masiv betoni rreth 2 metra i lartë edhe me gur gabion, që do të bëjnë mbrojtjen e erozioneve pas ndërhyrjes. Muret gabion do të bëjnë mbrojtjen e erozioneve me fjalë në vazhdimsi. Kjo ndërhyrje është një ndërhyrje emergjence, pasi siç dihet kjo është një urë shumë e rëndësishme dhe bllokimi që u bë si vet u pa se kishte shumë probleme trafiku, sidomos zona Lezhës dhe Mëxherën në sezonin e plazhit. Dhe mendojmë që punimet do të mbyllen edhe pse ka pas disa ditë rreshë shiu që na kanë krijuar disa probleme, punimet do të mbyllen brenda këtij viti dhe ura do të hapet sërish për sa i përket kësaj ndërhyrje. Ndërhyrja do të jetë eficiente dhe ura mund të hapet pas përfundimit të këtij punimeve. Në sezonin turistik të këtij viti, nga dëmtimet e rënda, kjo urë u bë pakalueshme ndaj specialistëve vendosën mbylljen e saj, teksa kjo urë i shërben të gjithë zonës veriore.